Presidentja e Parlamentit Europian, Roberta Metsola, ka njoftuar të mërkurën se seanca dëgjimore për kandidatët për antar të Komisionit Europian do të zhvillohen nga 4 deri në 12 nëntor, duke bërë që të shtyhet fillimi i mandatit të ri të këtij komisioni. Ky është vendimi i konferencës së presidentëve të Parlamentit Europian, ku marrin pjesë shefat e grupeve partijake. Ky vendim i Parlamentit Europian e bën të pamundur zbatimin e planit të presidentes së Komisionit Europian Ursula von der Leyen, që mandatin e dytë tani nisme 1 nëntor pas zgjedhjeve të qershorit në blogun Europian. Tani data më e mundshme për nisjen e punës së Komisionit Europian flitet të jetë 1 dhjetori këtij viti. Kjo datë është e mundshme vetëm me kusht që asnjë nga kandidatët të mos refuzohet nga Komiteti Përkatës i Parlamentit Europian. Nga kandidatët që do të dëgjohen dhe për të cilët do të votohen në Parlamentin Europian për Kosovën dhe rajonin më të rëndësishmit janë Kaja Kallas, e cila do të jetë përfaqësuese e lartë për politikën e jashtme dhe sigurinë, dhe Marta Kroos, e cila është emëruar të jetë komisionere për zgjerimin. Të dyja këto kandidatët do të dëgjohen dhe votohen në Komisionin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Europian. Shumë diplomatë dhe parlamentar në Bruxelles edhe më herët ishin shprehur se data 1 nëntor në nisjen e mandatit të ri të Komisionit Europian, që ka përmendur von der Leyen, ka qenë jo reale dhe se ajo e kishte përmendur këtë datë për të bërë presion ndaj Parlamentit Europian. Kur të gjithë kandidatët të marrin pëlqimin e komisioneve parlamentare, atëherë Parlamenti Europian voton në një seancë plenare për tër Komisionin Europian. Në rast se ndonjë nga kandidatët nuk merr pëlqimin, atëherë vendi nga i cili vjen duhet të dërgojë një kandidat tjetër, i cili prapë duhet të kalojë tër procedurën e miratimit. Kjo do të shkaktonte vonesa të reja, prandaj dhe 1 dhjetori si datë për nisjen e mandatit duket ambicioze, por jo e pamundur.